بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قولنا وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قولنا وعمل اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين اللهم اجعلنا من قال فيهم نبيك وخليلك ومصطفاك sallallahu alaihi wasallam me shtemë në qomun Fi betin me bujut Allah i tlunë kitab Allah au i të darësu në fima bejnëhum au i dhkuru në Allah azza wa jen illa nëzëllët alaihim u sëkina u gëshjet humur rahme u hafët humur melaike u dhekër hum në nda me emrin e Allahut të gjithë mëshirëshme të mëshiruasin Allahun gjëllë gjëllani u zotin e vetëm të vërtet kryuasin e botrave falenderojmë mirësit, bekimet, pasha dhe mëshira e ti, o dertë mbi profetin e fundit, të dashurin e ti dhe të përzjedurin e ti Muhammedin, sallallahu aleyhi wasallam, dhe mbi gjitha ta besimtarë dhe ato besimtare që e ndjekin dhe e pasojnë rrugën që e skicoj për shpëtuar njerëzimin dhe për ti të ruar, dhe i në ditën e gjukimit. Allahu Gjelle Gjelalu i lutëm duke thënë, o Allahu Zotë Gjithsis, ne prejteje kërkojmë gjenetin, e sa të jemi gjallë o në mundëso, që të punojmë, të veprojmë dhe të sillemi ashtu siç i ka hija banorëve të xhenemit. O Allahu Zoti i Gjithësisë, na ruaj nga zjarri i xhenemit. Sa ti je i gjallë o Zot, na që të truhemi nga çdo gjë që mund të bëhet shkak për të dënuar në xhenem, prej fjalëve, prej veprave, dhe të përsjellim. O Allahu Zoti i Gjithësisë, na forcoj imanin dhe besimin. O Allahu Zoti i Gjithësisë, na rregullo punën e botës tjetër o Allah o Zotë i gjithësis, në regullo pun të kësaj bote, o Allah o Zotë i gjithësis, bëjë jetën ton shkak dhe se që të shtohen të mirat dhe se vabët, dhe bëjë vdekin ton shkak dhe se që me tëtë në mbjullën njëherë për gjithmonë gjunahet dhe me katët. O Allah në mundëso që i vazhdimisht bëjmë verë për të mira, që vazhdimisht përgohemi nga të kësijat. O Allah në bëjmë neve që ti duam njerëzit pa bërdalim. O Allah në bëjmë neve për aty në që kanë arritur tek ti atë grad depozit që nëse ti ke vendosur për të ndëshkuar një popull dhe ne jemi tek ata të na largosh prej atyre në mënyrë dhe forma që ti din dhe dëshiron. I lutem Zotit Xhelal Xhelalu që ti jemi prej atyre njerëzve për cilët Muhamedi sa ka premtuar dhe përgëzuar se kush mblidhet në të tilla tubime dhe takime mbi ta do të derdhet mëshira e Zotit. Allahu na mëshiroft do të përjetojnë që të si shpirtërore, Zotit në që të sof shpirtërën. Do të rethohen nga me lajket, lusë Allahu që bashkë me ne tjene dhe me lajket e Zotit. Allahu do të përmenda ti ku ashtaj, lu Zotit që tjemi për aty një njërës që Zotit përmenda ti ku ashtaj. Ka thënë Muhammedi Salasrem, dhe kur qohen këta njërës në këto vendet e takime, dikush të red dhe thot qohuni, se Zotit u a ka falë gjunahet, gjithat që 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 keni pas, u ka këtu në Allahu në bofri këtu një amin. kishte shumë arsye për hir të cilave ne duhet të ftojmë në Islam. Kishim bëjmë një fe e cila më të vërtet është madhështore dhe e mrekullueshme, në të cilën i ftojmë njerëzit. Duhet jemi brenda normave dhe parimeve të caktuara që ditem i thirrës në këtë fe. Dhe njerëzit që i ftojmë fe, duhet i trajtojmë sipas situatës, jetës, shkallës që ato jetojnë. Atëherë nuk më mbetet gjë tjetër vetëm se të ndani me së bashku tek pjesa e fundit, që është se si duhet i ftojmë njerëzit, cilat janë mënyrat që njerëzit duhet i ftojmë në fenë të madhe të Zotit. Dhe kjo do të jetë ligjrata e radhës, inshallah taala, me shpresën e të madhe të Zot. Pra do të marrim së bashku dhe do të trajtojmë së bashku mënyrat se si njerëzit duhet të ftojmë në fenë e Zotit, xhelal xhelaluhu, normalisht që këto që ne do të përmendim janë recetë, janë, si më thën, receta të përgjithshme që mund të ketë në raste të ndryshme rregullim në renditje. Nuk është e domosdoshme që ndiqet kjo renditje që un kam përmendur këtu, sepse mund ndryshojnë situatat, mund ndryshojnë rrethanat, mund ndryshojnë kohët e rëndësishme. Këto janë disa prej mënyrave të cilat normalisht i kemi nxjerr nga fjalët e Zotit, fjalët e pejgamberit fjalët e dietarëve kështu me më radhë. Mënyrat se si njerëzit duhet i ftojmë në fe ndahen në dy kategori rregullat e përgjithshme dhe detajimi i rregullave të përgjithshme e, e, i rregullave të përgjithshme rregulla e parë e përgjithshme për mënyrën se si duhet të ftojmë njerëzit në fe na thot ftesa në fe dhe mënyra të ftuarit në fe duhet të nxirret duhet të buroj nga nga fjala e Zotit nga suneti i pejgamberit sallallahu alajhi dhe nga përvoja e njerëzve që kanë ushtruar këtë profesion. Nëse do të jesi i suksesshëm për mënyrat e duhura që të depërtosh tek njerëzit, ti mund të kesh një uri, mund të jesh i ditur, mund të dish se kë ke përpara, mirë po për mbetet si duhet ta çosh këtë informacion, këtë dijet tek ai që ti ke përpara. Atëherë, për mënyrën se si duhet mbështetemi tek libri i Zotit. Si Zoti i Madh ka ftuar njerëzit në fe. Ai është krijuesi dhe ai din më së miri se kush është mënyra më e mirë për të depërtuar tek njerëzit. Ela ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir, a nuk i njeh ai që i krijoi? Ai që i krijoi na ka mësuar se si duhet të ftojnë ta njerëz në fe. Dhe ne duhet shumë të mbështetemi shumë tek mënyra se si Zoti i ka ftuar njerëzit në besim qofshin këto të kategorisë të idhujtarëve, qofshin këto të kategorisë agnostikëve, ateistëve, qofshin këto idhtarë të librizhit, qofshin këto gjuna fçarët, qofshin këto bidatchit, qofshin këto të humbur, qofshin, qofshin, qofshin. Mbështetin tek mënyra se si Zoti i kaftuar pse se nuk ka dyshim se mënyra më e goditur dhe më e qetëluar është ajo mënyrë që Zoti ka përdorur. Ajo është më efektive. Normalisht këtu nuk nxirrat nga një ajet kuranor, as nga dy ajetë kuranore kë nxirret atë kur njeriu ka një urit për gjithshme mbi librin e Zotit, mbi ajetet e Kuranit, mbi mënyrën se si, si kanë zbritur ajetet, mbi kohën se si, si kanë zbritur ajetet, atëherë merr atë që ne do ta detajojmë më poshtë inshallah taala. 2. Suneti e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra, thirrsi më i suksesshëm në historinë e njerëzimit ka një emër, ai quhet Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Kështu që mënyra më e mirë për të ftuar njerëzit është mënyra se si ai i ka trajtuar problemet, mënyra se si ai ka komunikuar, mënyra se si ai ka bërë ta vetën. Kështu që duhet ti jetë mënyra jo në davetit, si pas asaj forme dhe mënyre që ka ushtruar dhe praktikuar, a i që Zoti e quajtë në kuran da'i jen il Allah, thirësi të Allahu, ftuësi i njerëzët e këzoti, gjëlle gjëllanu. Tre, që është rëndësishme, është përfitosh nga përvojat, që do të thotë ka njerëzë që janë përkushtuar kësaj fushë, cilët kanë përvojat caktuara, me ateistët, kanë provojë të caktuara me ithtarët e librit, kanë provojë të caktuara me bidatçit, kanë provojë të caktuara me shiat, kanë provojë të atëherë duhet të përfitosh nga provojat sepse të shkurton, të shkurton ty mundin, jetën dhe atë që ti duhet ta provosh për 10 vjet dhe pastaj da të tash një rezultat, mund ta marrësh për një personi për një gjysore dhe direkt e fut në zbatim. 2 Ne në mënyrën se si i thrasim njerëzit në islam muta'abbiduna ose muta'abbidina bil ghayat wal wasa'il ne e adhurojm Zotin me qëllimin dhe me mjetet që na çojnë në këtë qëllim ti nuk mund të përdorësh ndavetin tën rregullën e cila thot qëllimi justifikon mjetin që do të thot Qëllimi është i mirë të shpëtojmë njerëzit, të bëjmë njerëzit muslimanë të tjerë të tjerë, por kjo nuk do të thotë që mënyra se si i ftojmë këta njerëz në fetë jetë haram, të jetë ndaluar, se s'ka kuptim. Shpëtoj dikën nga xhehenemi dhe të bëj vetë në xhehenem. S'ka sens. Pra ne e adhurojmë Allahun me qëllimin që është ftesa e njerëzve në fetë të shpëtojnë të tjerë të po edhe mjeti, mjeti duhet të jetë i lejuar ose për ndryshe, nuk bën ten regula e dytë e përgjithme. Regula e tretë e përgjithme thot, zbulo së mundjen e vërtetë se cila është. Se do të jeshe sukseshëm, do të kuptosh ku është problemi. Pra një njëri cili nuk falë namazë, për shembu, ti do të kuptosh ku e ka problemi në njëri. Se ndoshta problemi ti është se nuk beso fare në zotë, do të Çandrrasa Duhet fol për namazën, thonë si, se ndoshta ka probleme me Kur'anin. Ti i thu ka thonë Allahu, ka thonë Allahu, ka thonë bejë, më rendoshtose beson fare për amerikanin sa osht. Atëherë duhet zbulosh ku është, ç'është smundja e këtij njeriu. Nëse duam me të vërtetë ta vendosim i Ilaçin në vendin e duhur. Rregulla e katërt e përgjithshme, pastaj do të, pas të, të futemi në detaj, gjitha këto kanë nevojë për detajim, është Thirrja në Islam është shembje dhe ndërtim. Duhet shembësh të kotën, duhet ta pastrosh dhe mbi tokën e pastër të ndërtosh të vërtetën. Nuk mund të ndërtosh mbi të vjetrën, mbi të kotën. Nuk e ban e kota të vërtetën. Kështu që duhet ta fshish, duhet punosh që të fshish të kotën që të fshish gabimin, që të fshish devijimin pa të ndërtosh në vend të saj pastaj fenë e vërtetë, fenë e pastër, sunetin e kështu me radhë. Thirrja në Islam është shembje dhe ndërtim. Shembet e kota dhe pastrohet vendi, pastaj ndërtohet mbi të e vërteta. Për të futur pastaj në detajet e këtyre katër rregullave të rëndësishme, cilat janë, cilat janë, si më thon, orientueset në vijat përgjithshme do të futemi tani në detaje për ta bërë edhe më të kuptueshëm më të kuptueshme këtë që ne sapo tham. Ftesa jon duhet të koncentrohet dhe të përqendrohet mbi të gjitha në çështjet e besimit. Sepse gjithë problemi është tek besimi. Tek të, këbesimi, të këtë gjitha kategoritë. Angazhohu dhe të jetë daveti në qështje që kanë bënë me doktrinën, akiden. Pse? Gjdo gjë një jetë ndërtojt në bi akiden, gjdo gjë një jetë ndërtojt në bi besimin. Nësa i regullohet, nësa i përmirsohet, e ke shumë të letë, të jetë është parë. Atëherë, si që tha përgëmërin së asërem, muadhit, radiallahu tonë, li të kun, ewele ma të duhum i lehi, shahadetu la ilaha illallah, fe in hum e ta uke dhalik, so, thot, gjëja e parë që tiftosh tjetë, shahadeti, ose transmetimi tjetër, njësimi i Allahu. Gjëja mërën, si shmë mëtësime, ne duhet filloj me njerëz vësht besimi. Të ngulitim, të ngulisim, të ngulitim, pa, të kënjerëzit, besimin e pastër që fillon me të uhidin nërgimin nga shirku, besimin në dajke, e tjere, e tjere, e tjere, e tjere. Sipse kjo është këto e në dhe shtyllat e asaj në dërteset bukur që e ka emin islam. Nëse këto e në të regullta, nëse këto e fuqishme, e në dërton dërteset në 2 kache, 3 4, 4 4, 5 kache, s'ka përgjët. Nëse këto e në regull, dhe gjëja mërën cishme për cilën ne duhet të harxojmë energji, duhet të jetë çështja e akidës edhe e besimit normalisht duke pas parasysh situatën e personit që ti ke përpara. Pikë tjetër e rëndësishme është thirrja, thirrja në gjërat e përgjithshme pa u futur shumë në detaje. Mos e shpjegoj dikujt Islamin për gjysorë apo burse, e shkatrove, e vdiqe. Mos e shpjegoti kujt i për i ditë të gjithë Islamin, domethënë thon për i ditë të gjithë. Nuk e ban më vëlla, është rond. Jep jam më vëlla ashtu siç ata Islam, siç ata Zoti Xhel Xhelalu. Për shkak të thoj Zoti njerëzit si fillim. I ftoj tek Allahu, tek Zoti, besimin në Zot, besimin në botën tjetër. I Jepi gjërat për gjithshme, pastaj do të vinë koha dal nga dal ai vet do të kërkojë po jo si bëhet kjo si bëhet kjo si bëhet kjo na si ja, pastaj futu në detaje filloje në gjërat e përgjithshme përpara se të futesh në detaje lëre të mësohet lëre ta dashuroj vet lëre që të jetë sa më tërheqëse për të dhe pastaj ti vjen duke i detajuar gjërat dal nga dal me shpresën e Zotit xhela xhela pikë tjetër rëndësishme është të të të, të ftesa jote që edhe kjo mund të komentohet me këto që tham, duke e filluar nga gjëja më e rëndësishme, pastaj më e rëndësishmja. Pse kam thënë më e rëndësishmja pastaj më e rëndësishmja? Se çdo gjë në këtë fjalë është e rëndësishme. Mirë, po këto gjëra të rëndësishme janë kanë nevojë për renditje. Se çdo gjë në fen është e rëndësishme. Edhe mizvaku në fen tonë është i rëndësishëm. Edhe mesi mbi çorapën për ne është i rëndësishëm. Edhe çështjet për çdo gjë tek Islami është e rëndësishme, madje shumë e rëndësishme. Vetëm se ti duhet të bësh renditjen mes këtyre gjërave të rëndësishme. Si tha nëna e besimtarëve Aisha, nëse Zoti gjëja e parë që do të zbiste nga Kurani do të thoshte leni moralitetin, leni alkoolin dhe leni bixhozin, as si s'ka pasur për të bërë musliman. E filloi Zoti me më të rëndësishmen që ishte besimin në Zot, ahireti, xheneti, xhenemi, namazi etj. Pastaj është shumë e lehtë çdo gjë. Ather renditi të rëndësishmet në këtë fe. Pasi çdo gjë në këtë fe është e rëndësishme, vetëm se këto gjëra të rëndësishme në fen ton kanë nevojë për kanë nevojë për renditje. A mos është bidat kjo punë? Jo vallahi. Pejgamberi Zotit kur e çoi Muadhin në Yemen çfarë i tha? E para shahadeti e pranun, u bindën, atëherë një oftojë se Zoti i ka urdhëruar që në ditë duhet falen 5 herë. Nëse e pranojnë, u bindën, atëherë të regoju se Zoti ka obliguar që të nëzjerë një pjesë nga pasurja të tyre për të adhën të varfërve në mesin e tyre, s'ka nëvoj Zoti për pasurin e tyre. As pe gamë, sa ose nuk kanë gat pasurit tek varfë, ta shohin vetëm sy, që nga i varfë shkon tek nga i pasuri shkon tek i varfërit. Atëherë, renditja e gjërave është shumë rëndësishme në mënyrën tonë se si i si ftojmë njerëzit në fe. Më i mend për shembull kur u futëm në atë fillim fe normalisht që mësum shumë gjëra një herësh. Edhe shumë për njerëz si të vegjël që ishim kur shkum shtëpia tona, ju flisim prindërve për alkoolin, prindërit tanë ishin ateistë, ju flisim për ndërve për punë e pandalonave, e ku di gjohën e tjere tjere. Ndërkohë që ata kishin probleme me esencen, ka zot apo s'ka zot. Që është kjo islam, që është kjo kuran, që është kjo profet, që është kjo feje që diqme. mos njoftimi i të rrijut për detajet e ndalesave në islam. Të kush do të do të bëhet musliman, pra do të kapet me feje tjera tjera, dhe është i rri. Dhe nërmë i gjdo i rri, nësë i gjdo i rri, flasë për shëqyri në tonë, në cila nërë thonë, jo po shkollë, jo po të dashurat, jo po pijet e tjera tjera. Tregojë njërzëve mirësit e kësa e feje për pasë të të regosh se qëfar ka ndalu kjo fe. Qëfar të ofron of kjo fe, në që përse bosh, muslima, qëfar të ofron? Of Një, dy, tre, katër, pes, ato që i tamë ne, sot në ligjatën e, në ligjatën e dytë. Kjo është feja, kjo është islam e tjë. Nëse i ri unë gullë këm, që donë të njoftohet për diçka atëherë orientohet të diçka që është më rëndësishme për momentin, sa e gjë për cilën e ngullë këmë dhe automatikisht indirekt personin fjalë ka marrë përgjigjen. Unë nuk e harë njëherë, unë me një grupë qunash që, që ishin, që mësonin e, në shkollën e muzikës. Ishin në viti 4, ishte viti për të marrë diplomën, në fjallë, edhe në lice, liceo artistikë edhe logaritë të mi fjalë, një hoqë po ngullim me këta qune që ishin gjithë njëni ke qimonja, e tjetëri ke pjanoja, e tjetëri ke... Edhe ullim, mesin e tyne qunave, kishtë disa të udhëzuar që këshin fillunan, po vazhdo ishin, po ishin të udhëzuar ata. Edhe këshin bëndër men që të morin diplomën dhe pastaj thjesht ta kënë si diplom. E ullim, sa pa të ndalë pizat atë herë, edhe fillon mua për fene, këmë gjonë e tjetë Shkoj të ky mëslimoni jonë i dashër, dhe të cili është liqë islamit për muzikën. Logarit të timi fjallë, ato ishin gjithë akull. A këtën? Unë ndjeva shumë keqë, dhe tën, unë ndjeva shumë siklet. Bo me shenjë, të këtë qëtë, përre, pritë të burë jesë, nuk është momenti. A ti si kur mi thonë, a se njove, Jo të pyta se të bona i pytje pak më përpara. E kaloj shon situatën. Ase o se sa har... e ke bash të të bona të pytin se ta ngjojnë edhe këto vleznit. Ej zoti më. Nëse u mundom më të më thonë, të tregojmë që Islami gjo ka një listë me ndalesa, një listë me urdhëresa. Një ju ndoshta nuk i bën dot të gjitha urdhëresat, një ju ndoshta nuk i, nuk ndalohet për gjitha ndalesa, më nuk, nuk ka dalë për feje, është akoma në Islam etj etj. Nëse dashë e pa dashë e më u dha dhe gjukimi, po unë nuk e trajtova si problem. Një dit më mrapa, së dytit më mrapa, një dy nga këto patë një halë, patë një problem, dhe unë i qova diku, tek një prokuror. A i prokurori, prokuror i kur i pa me mu, u qëtë dit, mi fjallë, se tha, kumë soni ju, tha këtë në thani mi në liceo në artistik. Ha, tha, rini me këte, dhe këtë është haram, tha me kërëcije me bo kongë vale. Ej, zotit, dhe qasi kletit. Me më mund mori për shtypje se këto çuna të disi u përgjigjen. Tham jo, ne e dim që ajo është haram po Zoti na fal. Ne tani kemi harë për këtë hallin tjetër. A, e kishin marrë përgjigjen dje. E kishin marrë përgjigjen. Edhe elhamdullat sot kësaj kësa dita të pakton për këto të dy flasët e me namazën e të gjitha elhamdullat. Pra duhet jeshi kujdes shumë shumë me të rion. Edhe nëse ngullë këmë, se ti kushtot jo se a i po kërkon diturit dhe unë së mund të afshet diturin, po kusht ta me afshet më të afshet të zotit gjinafet. Më se afshet më po vënoj e qik. Tregoja po në një formë, më interesantë që mësë në rërgojë kënjë njëri nga namazi. Jo, tha, o, të futët të mamë ose hiqë. po ja, më rëllëta, se s'kam nërmen me shumë njërë, zunë, në gjenëm. Jo, më rëllëta, jo, më mirë, për shembul, eh? alkolist dhe me namaz, apo nuk është kështu, apo ora oh, mos e kam gabim unë. Është kështu apo jo? Ja? Më mirë të haj mirë derë dhe të falet apo më mirë të haj mirë derë dhe mos të falet? Kush është më mirë? Mes këtu në e dy të kësijave. Vallai më mirë mirë derë me pesë vakte se sa më mirë derë dhe thot, ja më vëlla lejo hiç, si më vëlla lejo hiç. Futu më vëlla namazin. Ja. Inna salata tanha fashai wal munkar. Namazi e ndalon njërin do të vijë koshi namazi për kushtimin ndaj Zotit do të do ta orienton këtë njeri. Dhe unë di shumë raste për Zotin që kanë qenë njerëz me probleme, me probleme të mëdha kur kanë filluar namazin, janë kthjellu, janë kthjellu, janë kthjellu, edhe Zoti xhelal xhelali ka qenë ndritë sepse nuk lën namazi, s'lën hutbja e xumas, nuk lën mësimi që bëhet pas namazit apo diçka tjetër, një moment në form apo tjetër, një ju lidhet me fen, futet në internet, gjon një ligjrat, gjon diçka, lexon një parullë, të gjitha gjitha këto shërbejnë për forcimin e njeriu në fe. Duhet merresh me dyshimet që kanë njerëzit për besimin e tyre. Duhet i marrësh dyshimet e tyre dhe t'i shkatrosh, t'i prishësh. Ai mund këtë të ketë dyshime për Kur'anin. Astaghfirullah, si, si dyshon Kur'anin fjalën e Zotit, ka thon Allahu ne, o ai nuk ka konceptin. si thua ka thon Allahu, ka thonë pejgamberi. Nuk e ka. Unë më ditë çuna gjimnazit. Edhe ishte një njëri që i lodh këto musliman. Po i lodh dhe keq. U bën sa ca këto bëheshin keq. Tanë hoxha do të mundem një ditë të pimë çaj pamë thonë se unë kam gjer. Sa shpo ulem, edhe ulem. Ta tani ishin bo mi me O hoxha se ky thot kështu, shumë mirë thot. Ai boj. <laughs> Ai vënë, ha? Shef hoxha oh, çfarë thot? Shumë mirë ta thot. Ju a nuk keni përgjigje për këtë punë? Estak vëlla po Kurani është fjalë e Zotit, ka thon Allahu. Sa shumë bindën i prashë që ka thonë Allahu Dhe bindeni një që kuj kërë kuran është më të vërtet fjallë Allahu A i që është Në ato është Më bindën e Normalisht më, më abet shumë mje Po du të themi fjallë që shumë gjëra për ty mund të jenë pa diskutueshme. Po për atë tjetrin kanë nevojë diskutohen. Dikush thoshte, unë një herë me një grup çunësh. Ishte njëri që u falte, edhe kishte marr shokë e shkollës lart. Dyshime nga më të habishme, thoshte, thoshte, po mirë thoshte, ku ta, pse ta besojnë thoshte ka pas, ka pas një profet që ja ka pasur emrin Muhammed. Pse duhet ta besojnë? Ky muslimoni bojë shumë keq, astaghfirullah po e keq gjitha në emër. Unë i thash po pse mërzitesh më vëlla? A ke përgjigje? Jo po astaghfirullah, po kjo dihet, po dihet për ty, por për këtë nuk dihet. A ke fakte më e bin që kjo që thotë është e ditur, dihet është e vërtetë kjo fjala jote? Atëherë meru me dyshimet që kanë njerëzit. Analizoj. Shkoj në fund dyshimet. Nëse s'ke përgjigje, mos mos debato, mos u fut, s'ke përgjigje do thot të thotë se është problemi te ti, jo problemi te feja që s'ka përgjigje për këtë situatë apo për këtë problem. Diçka tjetër që ne duhet kemi parasysh është përdorimi në davet i inkurajimit dhe dekorajimit. A kuptot si fjalë? Ha ja ja për kthesë ti je ambasadori i paqes. <laughs> të rëgjib bo të rëgjib. E eh? eh? eh, rëndësishme, pra, ti në kura është njerëzve, po e bo në këtë ka gjenet e fiton gjenetin, e a, qoj me njerëzve në gjenet, më stu gjenem, gjenem, haram, haram, po gjenet nuk ka islami, po halal nuk ka islami, vetëm hu, vetëm shpat, vetëm haram, kjo haram, kjo haram, kjo haram, kjo kjo po pa halal nuk ka. Ftuasin fe duhet të përdori të dyja. Përdor gjuhën e mshirës, përdor gjuhën e xhenetit, përdor gjuhën e xhehenemit, ha? Eh? Ja alternon gjërat. Një herë i çon njerëzit në detoj në në e mshirës dhe shpresës, dhe një herë tjetër i çon në bregun e frikës. Dhe i iman, ha, eh, gjithmonë në koherencë. Lezo kurani në vla, flet për xhenetin, për xhenë. Më njëherë mas xhenetit xhenemi. S'lën më utu mas xhenetit, duket vetë se kur je xhenet li që ecën mbi sipërfaqen e tokës. Nëse flet për xhenemin, llojet e dënimit, më njëherë mas asaj, Zoti fal, Zoti është i mëshirshëm xheneti. Sepse Allahu e ka gatuar një jetë tatill që e dëmton, e dëmton ekstremi i shpresës, pa e dëmton edhe ekstremi i frikës dhe njëri duhet të jetë mes të dyjave. Atëherë përdor këtë taktikë nda vetën tënë. Nëse dikujt i thuaj që kjo është kshu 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 kshu, po thuaj që pritet se pa e bën, Allahu t'i jep këtë, Allahu ta kompenson me këtë, Zoti do ta do ta kompensojnë familjen tënde, do të jepi jepi shpresë njerëzve. Inkurajoj. Edukimi i njerëzve me normat e besimit është shumë i rëndësishëm. Por feja nuk është vetëm vetëm urdhresa dhe ndalesa, vetëm abdesi dhe namazi. Feja ka në vetvete dhe edukat, ka edhe moral. Ne këtë dua t'o tregojmë njerëzve që të kuptojmë se Islami është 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 sistemi i jetuarit. Ka alternativë. Që quhet alternativa e Islamit për shpëtuar njerëzimin dhe për t'ju siguruar njerëzve lumturinë në kësaj bote dhe botës tjetër, që pjesës cilës është edukimi, edukata, etika islame. Në kuran, ka kode në etikën, në libra të hadithit, ka kapitut veçan në etikën. Tu e të mësojmë njërës që ka atik islami, se si silësh me të mëdhejnë, se si silësh me të mëshurin, se si do të silësh me babën, se si do të silësh me nonën, atë që e kanë qumë fëmit në azil plejqve, du të të rëgojshë se të qështë që islami, si si trajton Islami prindrit, ka një edukat, ka një kod etik për prindin, ka një kod etik për fëmin, ka që umësojmë njerëzë që në islam ka dhe edukat. Në mënyrë që njerëzë mos skrytojnë se islami është një listë me ndalesa dhe urdhëresa. Dhe në momentin që njerëzë do të ndalën për, par, për balë normave të etikës, edukatës, moralit, islami, atëherë do të jetë shumë më e pranueshme për njerëzit sepse sot shoqëria po vuan nga mungesa e, e vlerave. Ti i thua shoqërisë, këto vlera që kanë humbur i kemi ne në Islam. Nëse ju thoni jetimët në Islam, je me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Nëse je kujdestari i jetimit. Nëse ju thoni të varfrit, Zoti xhallaxhalu, çysh në Mekë, u dhëzonte për ushqimin e të varfëve. Nëse ju thoni për gratë e veja, është mujahid dhe ngratën e mujahidit, a i që mërën kujdesari një grua të vej. Nëse ju poflizni për kafshët, Muhammedis asem ka thënë kështu. Pra, u të regonë botës vlerat që jep islami në shëqëri, sepse njërzit kanë pa një urit madhe në lidhje me islamin, dhe shumë për tyre që kujtojnë se islami është të Boi mos e boi, boi mos e boi dhe kaq. Përdorimi i urtësisë. Urtësia ç'është? Përse ti jesh i urtë? Nuk ka për qëllim ti jeshi i urtë me kuptimin që mos bësh zhurmë. Faktikisht zhurmë nuk duhet të bëj, po ka për qëllimin urtësi me kuptimin e mençurisë. Duhet jesh i mençur, duhet ti jesh i urtë gjdo gjë të vendosesh në sasin e duhur, në masën e duhur, në kohën e duhur, në vendin e duhur, në mënyrën e duhur. Kjo është urtësia. Ka thonë Zoti, Ua mm. me ju të lhikmete, fe kad u tje kajran këthira. E kujtë Allahu jep urtësin, i ka dhenë mirësin më të madhe, të dish masën dhe sasin, kohën dhe vendin, dhe mënyrën se si, kjo është urtësia. Te analizojmë, ka në vërë analizë, masën dhe sasin, sa duhet me i dhonë, a je mjek, a do të kurosh, duhet ishë masën dhe sasin, një një që ka infekcion, nëse jep i lachin më të rëndë, dhe a jep 5 doza me njërë, që në me të, të japësh aq sa duhet. Masën e duhur. Në vendin e duhur dhe në kohën e duhur. Dhe në mënyrën e duhur. Kjo është urtësia. për tash që ka thënë Zoti, u duam ila se bidi rabbike bil hikme. Fton në rrugën e Zotit tënd me urtësi. Me urtësi. Por tash që po ta analizosh jetën e pejgamberit sa habitesh si urtësia është motoja e jetës ti në të cilën a i ka jetuar. Salallahu e si. Si tha i djeloshi, o pe i zotit dhe unë du të bëhen musliman të apo kam një kush, që kush i kjetë dhe du të më i moralitetin? Si Nuk i tha pejga me e boni moralitetin, dënimi do i rënd, Allah unë suar në furkan në ka thënë, s'filoj të pejga me ja i të, të gjehenemi, loj gjehenemi, Qa ta me ngujtë? Të ti që tja boj kush vajzë e statë këtë punë. Ja! Në në statë e zdu. Madrë. Ja. Atëherë të adhe njëzë nuk dunë që kjo punë të ju bohet të tyne, t'i ju bohet motrave të tyne, t'i ju bohet të tyne, e kështu me rrë. E mori mesajnë një loqë i ku, edhe u bëgjë me u rrër të ka i kjo punë. E më E, e, e trajtoj situatën për kameri sallallahu aleyhi osellem. El më ujda të lë hasene, këshilla e mirë. Sepse do me thonë zoti për thotë se ka më ujda dhe më ujda hasene, ka këshill për po ka këshill të mirë. Ti mund të këshillosh, për po mund të këshillosh mirë, zoti ka kërkua për ti e këshillën e mirë. kush që ujtë këshillën e mirë? Ajo që nuk ka brënda saj fëllisjen, i njërimin, ajo këshilë që bërë për hirtë zotit, ajo këshilë që ka brënda dhe mëshurin, kjo është këshila e mirë. U a gjadil hum me treta, u a gjadil hum i jahsen, Na, në një jetë janë të treja, dhe debato, me debato, me debat, sa më, të mirë, Pra debati duhet jetë konstruktiv. Pa qëllimi është që në përmith këti debati dalë me i përfundim. Nuk është puna, oh, fitoj kjo e munë, nuk është qëllimi kjo. Se nësë unë e fitoj debati dhe ti shkon gjehen e më fitova për zotin s'kam fitua si gjatë. Për të ashtu e ne, kur debatojmë qëllimi është që më robi që kemi për para, një që kemi për para, të zohet, të të orientohat, që të kësia lohat, të fëtia lohat, musliman, për zodin. Ky duhet të jetë qëllimi. Në gjojë një njërën që kanë do të më poshtë Në greshi Kur jo, në greshi në gjërë në falë Shkon njërën e përqunave të Delvinës Më shqe më të liu stime Shkon në universitetin e gjërë kastërës është vendi ku kalindës E në veri dhe ka jetuar <clears throat> Dhe atje vinë njërës që ishin prej minoriteteve Dhe më thonë tip kështu që e marrën veten si grekofon me ku dëgjon në tjetër. Dhe ishte njëri për këtyre që ishte kthyer në dëshmitar të Jehovaj, dëshmitar i Jehovaj. Thot ky vllaj, thot nëse këto se çuna të jepë se çun çuna fakulteti, do të thon, debati, kështu gjona ashtu kështu. Edhe njerëzit u ndanë në dy grupe, disa që mbështetshin këta, disa që mbështetin. Nëse një ditë prej ditësh ato ndërmjetësit dhe tifozët bëjnë realizojnë një takim mes muslimanëve ishin tre çuna dhe këtyre të tjerëve. Edhe mushta e dhoma plotu, e parasysh dhe fillojnë debatin. Mirë, por këto muslimanë ishin shumë të përgatitur sepse kishin pas një profesor atje që i kishte dhënë edhe këto tema, gjëra, e kenin filan vend filan vend nga Bibla me fjalëneze. E shkojnë në debat, domethënë, ky ishte nuk kusht se si ishte aq shumë i përgatitur, domethënë ky tipi tjetër. Erë nëse ju një debat i fortë, e bllokon ky vllai jon atë, e bllokon, e bllokon, e bllokon. Nëse mbyllet debati. Thot mas një 10 vjetësh apo 15 vjetësh, thotë ishte duke u falë këtë xhamia dinës, kuç unë tani kanë në Tiranë. Thotë, mos i fala namazin vjen njëri, thotë, o filan, thotë. Selam alejkum, marrim selam. A mnie vi thotë. Se thotë nuk mban mend. Thotë, po kush je ti? Thotë, ama mend thotë se ky kemi qenë thotë vit parë në universitet kemi bëj debat bash. Thotë, po. Thotë, unë jam ai që po debatojsha me ty, thotë filan, o si je, ç'kemë mirë tjetër. Po thotë, kush si u zove? tortun e ditë u binda që e vërteta ishte me ty, po më erdhi turp që ta pranoisha aty dhe më vonë u futa studiova, lexova dhe u bona musliman. Debati konstruktiv. Pa qëllimi on duhet të jetë që ky që ke përpara të thellohet, të ftyellohet, të kuptojë se këto janë analogji, këto regula, mbi cilat ai ka ndërtuar janë gabim, ka diçka që nuk shkon. Ky është qëllimi që quhet debat i konstruktiv, i dobishëm, i mirë, me qëllim të mirë. Pikë tjetër e rëndësishme është et të rëjus që të thot të i marrë gjërët me qëtësi me i gjërët me qëtësi qëtësou nëse ti ke arrit në këtë fazë që je sot do të thot se ke 10 vjet që merresh, që ke eksperiencë të tjera të tjera, ndoshta për ty shumë gjëra pa diskutueshme, shumë bazike, po për ti këtë tjetër që është i ri, e në çuditshme, në tabitshme. Atëherë me gjërat me qetësi. Me gjërat me qetësi. Pikë tjetër e rëndësishme është përdorimi i logjikës nuk mund të jesh i suksesshëm nda vet nëse nuk përdor logjikën e pastër me njerëzit. Jan shumë gjëra që me njerëz të tip me logjik. Nuk kanë më ka thon Allah, me logjik. Por ka sens shkoj një ke varri, ki një i cili ka vdekur me fjalë për kancerit vet, edhe ti lutesh aty. Ose tek një vend që nuk e dim se çka aty brenda, Ose tek dikush që vet ka qenë afsë kulfusak, ka qenë më i poshtrit. Të gjithë thonë Filani ka qenë mashtruese, tani ti lutem ja ti për shemb, e ndesa qojë me, me logjik. Ibrahimia alayhi salatu wasalam është në kulmin e njerëz që kanë përdor arsyen në ftesën e njerëzën në fe. Hë? Si dallojnë? Do ta ket bojë i modhi, tha, se më i madh, thasë, ky është më i madh. Ai më i madh në qafë për vetes patën na gacën, e kishin qafë për vete. Pyte një atë e tha, a është zotit, ma pyte për zotit, kush e boni. O si ka mësi që zotat të karti, ka kush i ka, i ka shëmtuar, u ka prej durët, u ka prej komët, u ka prej hunën. Që nga, këta asë. Që a tha zotit, fara gja u i la e në fusihim. A ta e kuptu në orë e prit. Pas taj, vazhdu në atët kote në tjere tjere, përdo logikën. Mos ki frik nga logika në debat ftesën e njerëzve në fe përdoren logjikën. Përdor përdor argumentet e natyrshmërisë njerëzore në debat. Përdori shumë. Sepse feja jo nuk bie ndesh me natyrshmërinë. Edhe mund ta përdorësh shumë natyrshmërinë. Për shembull, si mund të përdorësh natyrshmërinë? Një që zbeson etj e i thu, nëse në një moment caktuar do të mbylleshin të gjitha dyert, çfarë do të bëjshë? Një që

sepse njeriu në momentin që e kupton që kjo gjë që është natyrshmëri, janë shumë gjëra që janë natyrshmëri. I thua që kjo është fe, nuk është thjesht se kjo është mirë, se është normale të jetë kështu. Pra përdorsi si në mënyrë për ta ftuar tjetrin fen e Zotit xhela xhela nuk të ndihmohesh me qafirat për të arritë sënimet e tua të davetit. Mund të një mosh me qafirat. Në pun të saktuar mund të i përdorësh në davetin tëndë. Ka një problem fetarish në të përmes? O problem s'ka fetarisht në të, të fetarisht. Apo më shërben mua? Që problemi ka? Për deri sa shë shërbim tim, për deri sa qonë vend misionin tim, asë në dojë problem Nuk ka ndihmoj në davetin tën edhe me njerëzit e prishur. Mund t'i përdorë shumë mirë. Është i prish i shkatrur, ama ty mund bëhet mburoj në një moment caktuar. A ka argument që mund të ndihmosh me qafirin për davetin? Kush mund të më argumentin? Hë? e Apo Talibi, apo Talibi është musliman apo qafir? Kush e ka mbrojtur më shumë pejgamberin sa se? Po Talibi. Një ju i prish, një i mund tjetë Amo ty mund të një mojë shumë dhe mund të bëjë Dhe mund të qaj për ty dhe mund të bëj shumë punë që s'mund të bëj ndoshta një që falet gjithë natën. Them ndihmohu me këta njerëz. S'ka problem fetarisht. Dhe normalisht që mbështetja kryesore mbas Allahu duhet të jetë në rrethin e besimtarëve, por kjo nuk përjashton që ne të mbështetemi ose me, me fjalë të përdorim në davetin ton, ndoshta edhe jo besimtarët, ndoshta edhe njerëz si të dhe dhe prishur, siç thotë pejgamberi sa Zoti do ta ngrejë këtë fe edhe me njerëz të prishur. Kush e ka thënë këtë fjalë? Pejgamberi sa Tesa në islam me vepër për para se të flasësh. Shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme. Kur njërës dhe do të shofin të këti një në dhe voqëm, një ju në përkushtuar në dhe zotit, mëslimani në vërtet, e ke bërë davetin para se me ju folë. Për kundra zi, për kundra zi, e to presin momentin që si si të flasin, që të pysin për diçka, ose... Por të shofin të këti, shembullin e mirë. I bën ti kurioz i, i ke bën gjitha shkaqet dhe arsyet që këta gjejnë një moment që të flasin me ty ose të pyesin ose ty japësh një përshëndetje që thonë po si është puna e tjerë e tjerë. Amë kur je shembull. E nëse nuk je i tillë. Problem mes ne. Mundohu që nda vetin tënd të jesh sa më elastik me njerëzit. Sa më elastik. Të jesh i përshkrueshëm me njerëzit. Sërse për e gaminë, sa sem thot, a i një që nuk është elastik me kuptimin që nuk bohet me njerëzit, të s'ka hajrë në atë njerëzit, s'pritë të gjopë në atë njerëzit. Kështu që duhet të jesh i kthill. Që njerëzit të gjejnë veten tek ti. Të të lësh hapësira për komunikim. Dhe dua ta mbyll me atë që është shumë e rëndësishme, që është sjellja dhe edukata. E kam lënë fund jo se është pak e rëndësishme, po për t'ju përkushtuar pak më shumë kësaj pike. Për Zotin që nuk ka Zot tjetër për vështirë. Atë që bën sjellja, edukata me njerëzit nuk e bën as gjë tjetër. Dhe unë mendoj se suksesi më i madh i ynë në davet do të jetë atëherë kur ne do të jemi shembull në sjellje, në edukatë, në moral, në komunikim, në buzëqeshje e tjera e tjera e tjera. Për këtë arsye thash Zoti i madh çështjet e edukatës dhe moralit i ka përmend Kur'an. Vet pejgamberi sa se më ka trajtuar si çështjet më të rëndësishme. Muslimani më i mirë, besimtari më i mirë, është ai që është më i edukuar në mesin e tyre, më i sjellshëm në mesin e tyre. Gjë që tregon se i zhdon përparësi shumë. Njeriu me moralin e tij, me sjelljen e tij, me edukatën e tij, do të arrijë botën tjetër gradat e atyre që falen shumë, gradat e që agjërojnë shumë. Pse? Se edukuari nuk është se punon vetëm për veten e vet me edukatën e tij a i punon dhe për tjerët. Dhe efektet e ti pozitive në shëqiri, apo në afrimin e njerëzën fene Zotit, janë shumë të qenësishme, janë prezente, dhe japin efektet me njëherëshme, në krasim, me dikët tjetër i cilë është lërgë këtyre normave, lusë Allahun gjelë gjelë në hukë që këto këshilla dhe këto porosi tjenë si shenja në rrugë për ne, për mënyrën se si duhet sillemi me njerëzit, për mënyrën se si duhet i ftojmë njerëzit në fenë e Zotit, xhel xhelaluhu normalisht unë e thash edhe në fillim që ky është një produkt njerëzor, ka vend për rregullim, ka vend për përmirësim. E rëndësishme është që jemi munduar me aq sa kemi pasur mundsinë, lutja Allahun që të na falë edhe të na mëshirojë të gjithë për parashtim. Lutja Allahun xhel që këto porositë të këshilla ti kemi si udhëzim dhe dritë të ftuar njerëzit në fenë e Zotit, xalla xalaluhu. Edhe dua ta mbyll, domethënë me lutjen e atij sahabiot, cilët i bën zhurmë njerëzve sepse ishte fal shumë, Allahumma j'alna hudatan muhtadin. O Allah, na bëj neve udhëzues, të udhëzuar dhe udhëzues. O Allah, na bëj të udhëzuar neve në radhën parë dhe udhëzues njerëzve në radhën dytë. آمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك الله يشفر بلافت متميع